Ka pak ditë që ka përfunduar edicioni 3 e Big Brother VIP Albania 3, Julian Deda, i cili u shpall finalisti i dytë këtë herë, mori vëmendje me një shkrim të ndarë në Insta Story. Ai ka publikuar një deklaratë të ish-banorit Mir Salaj, i cili kishte hedhur akuza kundrejt aktorit gjatë kohës sa ishte në Big Brother VIP. I njëjti thosë se duhet t'ia vërtetoj këtë ose do të bëj një padi për shpifje. Kan pranuar Julin në rastin e tij, se ai ka abuzuar me të drejtën publike duke përmendur emrin e tij, personazh publiku ka marrë pjesë një tender publik, kanë falsifikuar tenderin dhe janë bërë pjesë e këtij falsifikimi, ishte shprehur Salaj. Tutje shtoi, ata e kanë thënë pikërisht Jul Deda me gojën e tij duke përfshirë të tretë nga jashtë dhe unë do të lutesha ta sillin në vëmendje. Deda nga ana tjetër tha: "Jetë mirë Salaj, kur të kesh kohë duhet të ma vërtetosh, përndryshe ke deklaratë publike meriton një padi spektakolare për shpifje dhe prishje imazhi." Aktori Julian Deda, i cili doli i dyti në garën për çmimin e madh të Big Brother VIP, ka treguar më shumë detaje rreth lojës së tij brenda në shtëpi. Edhe pse ishte një lojtar i fortë, ai nuk mundi të marrë dot trofeo në një përballje kokë me kokë me Eglacenon. Kur shkon atë pikë, jo gjysmë hap larg fitores. Jam i mërzitur, por jo i zgjënjur. Do doja të fitoja, por kam dalë në rrugë, kam përshëndetur njerëz, më kanë folur. Nuk më ka munguar ky raport me publikun, por më ka njohur në gjithë ngjyrat e mia. Dhe unë kur nuk bëj humor, nuk fitova 100.000 euro, por fitova dashurinë e njerëzve. U shpreh Juli.